Në Gjirokastër është zhvilluar edicioni 11 i kampionatit kombëtar të bodybuilding natural. Pjesëmarrës në këtë event ishin rreth 20 sportist nga Gjirokastra me Malia i Përmeti, Tepelena dhe Vlora. Tashmë ky aktivitet me përmasa kombëtare ka krijuar traditën e organizimit në Gjirokastër, duke gjallëruar jetën sportive në këtë qytet. Sportistët, duke përfshirë edhe pjesëmarrëset femra, garuan në kategori të ndryshme për bodybuilding natural dhe fitness. Nisa si një ëndër, domethënë, për të futur në palestër dhe pasi u futa kam një 3 muaj dhe dash maksimum për të dalë në podium dhe për të marrë çmimin kampion. Pashë mund të kisha një potencial, le të themi që mund ta vazhdoja këtë sport dhe e arrita qëllimin, domethënë që të dilja kampion për moshën time. Mendoj se është mundësia më e mirë për të shprehur gjithë punën e kujdes sportisti që është duke marrë gjatë gjithë kohës me këtë lloj sporti. Aktivitetet të tilla të nxitin të punosh më fort, por nga ana tjetër të shfaqesh edhe atë çfarë individi ka arritur. Çdo sportist arrin me punën e tij. Për sa i përket nxitjes së femrave, do doja shumë që të kishte më shumë pjesëmarrje. Është durata më e mirë, unë e kam thënë edhe forcoj mendimin tim, durata më e mirë që mund t'i bëjnë çdo individ vetes së vet. Duke provuar të gjitha sportet, ku sport më ngjiti më shumë dhe më pëlqeu. Po, mban ndonjë regjim të veçantë sportiv, sa orë stërvitesh në ditë? Të stërvitem një orë gjysmë 2 orë 5 herë në javë dhe mbaj gjithmonë regjim ushqimor. Përveç këtij eventi që mora këtë diplomë, shpresoj që të dalë më mirë në eventet e tjera që do marr pjesë. Si vjet pati pjesëmarrje çik më të lartë se vitet e tjera dhe kjo ishte gjë më e mirë që ky sport vazhdon ditë pas dite si të shtohet më shumë, të zgjerohet gjithanë në të gjitha grup moshat, ka nisur me grup moshat që 16 vjeç deri te master plus 40, që do të thotë një gjithë përfshirje moshash nga më të vegjli deri te mosha më të mëdha. E veçanta e sportit të bodybuilding natural është se garuesit nuk përdorin substanca artificiale për formimin e një trupi të bukur, por bazohen vetëm mbi stërvitjen në mënyrë natyrale të organizmit dhe muskujve.